Sonte un dosjel në vëmendjen tuaj. Një shërbim që është jetik për çdo shqiptar, për çdo të moshuar, për çdo të sapo lindur, për çdo fëmijë, për çdo nën, për çdo të smur, shërbimin shëndetësor. Unë nuk pretendoj dhe nuk them se në vitin 2013 ishte shërbimi shëndetësor që meritonin qytetarët. Po e them me shifra dhe faktet vërteta se ishte i pakrahasueshëm me shërbimin e sotëm. Miqtë e mi, ishte i pakrahasueshëm se ato taksa tuaja ato ftardhura tuaja që u përdorën për shtetësinë, shkuan së pari për të rritur me 150% rrogën e informierëve. Në 2005 informierë jam një mirë të 150.000 lekë. Për të rritur me 150% rrogën e mjekëve, të cilë të paguashin me rroga qesharake. Çfarë solli kjo, miq? Kjo i motivojnë fëmijët tona. Kjo i motivojnë mjekëtan. Ata nuk largoheshin. Si që ikin sot, jo se ato ishin rrogat larta, por se ato ishin rroga që rriteshin çdo vit. Dhe se kjo atyre ju imë të besim, që gjendje e tyre ekonomike, punë e tyre do vlerësoj gjithnjë më shumë. Dhe kjo që e vërtetë,